Une nu komi formota ko mafia an ose nu kopo që nuk është diçka në rregull e ekziston diçka. Ose është administrata cilja nuk vepron si duhet ose jo në interesa tjera, nuk është krejtë lidhur me mafi, po mundet me qenë edhe interesat personale, individve, po në qëse ekziston interesi personal, atëre pse nuk është veprimi institucional për me ndërprej ose me reagu. Thuhet ekziston thuhet se ose edhe me ligj ekziston inspekcioni, pse nuk vepron. Mendoj se interesat janë në pyetje edhe individuale, interesat mundohet edhe partijake, se partitë janë të lidhur në Bajagi me antërsinë e vetë dhe me veprimet individëve me brenda partisë. Nuk e di a kish mujë dikush me thonë që duhet me prish krejt ato qka është ndërtume. Unë se si ndërtimtare kisha pas mi siguri dëshirë dhe kolekti mi me ndërtu aty ku nuk ekzistojnë gabimet. Reparimi është shumë i vështirë, por qka unë kisha inicu registrimin dhe incizimin gjendjes dhe të legalizohen ato objekte të cilat i plotësojnë kushtet minimale urbanistike dhe kushtet e normalit jetës.